Hey, what's up, you guys? Yes, if you're new, welcome. If you're not new, welcome back. Kam vendosur të bëj një vlog, e di që juve ju pëlqejnë shumë vlogs, por mua s'më pëlqejnë, por po e bëj për ju. Sot un thjesht do ju marr me vete gjatë ditës time, do ju tregoj si e kaloj ditën, çfarë bëj gjatë ditës. Ditët e mia zakonisht janë shumë boring, kështu që sot do mundohem ta bëj boring ditën, që të jetë sa më realistike. Për nëse dëshironi të shihni se si unë kaloj ditën dhe çfarë bëj gjatë ditës në përditshmëri, ndiqeni. Ky është kanali Hildës, nuk kam një intro të madh, kështu që po përdor këtë derisa të kem një intro tamam. Unë sapo zbulova që sot pas ka filluar shkolla dhe në vend se të iki tani në shkollë, thjesht po bëj një video YouTube-i, sepse për çfarë duhet shkolla në fund ditës? Unë jam shumë e sigurt që deri 60 vjeç do e mbaj veten me YouTube, do ju tregoj se si mund të bëni challenge të ndryshme për 24 orë. Dhe për nesër po ikën në shkollë sepse e di që unë do kem një jetë shumë të suksesshme si YouTuber, nëse bësh aka, shkonin në shkollë, kids stay in school, okay, shkolla duhet, megjithëse unë s'po zbatoj këtë gjë. Dita ime fillon duke shkuar në palestër, përveç ditës së sotme dhe ditët dhe muajt dhe javët dhe vitin në vazhdim, sepse sot filloi shkolla dhe nuk e di kur do e bëj palestrën, por dita ime zakonisht fillon duke shkuar në palestër. Kam një muaj që kam nisur palestrën dhe shkoj diku te 4-5 herë në javë në orën 9 të mëngjesit dhe pastaj s'kam çfarë bëj gjithë ditën. Në palestër nuk shkoj vetëm sepse është pak e vështirë që të futem në atë rutinën e palestrës dhe tiki për ditë, nuk kam shumë nerva, nuk kam fare motivim, nuk kam vullnet. Kështu uniki me Kelin. Dhe djesi çdo natë shkoj ta Kelit, në çfarë do ikim në palestër nesër dhe Keli më tha që ka punë në diet. Dhe prandaj jemi në diet tani. Kështu që po bëj një vlog të ditës time të përditshme, ta bëj më pak boring se ç'është zakonisht, deri ta dhon në diet, nuk është se kam shumë çfarë bëj këtu, thjesht po flas me kamerën. Erdha me teleferik deri këtu sipër, u traumatizova, por jemi këtu tani dhe do kthehemi prap me teleferik normalisht. Nuk e di se çfarë do bëj tani në diet, Keli është Keli momentalisht është duke punuar, kështu që jam vetëm për, nuk e di, 20 minutat në vazhdim. Shihoni pak pamjen e dajtit, nëse nuk e keni shuar në njëherë në jetën tuaj. Okej, nuk e di fare ku jam, nuk e di fare ç'a të bëj, thjesht të ndjek dy njerëz që kam parë apo jo. Nëse shikoni pak gjelbërim, sepse i mungon në Tiranë gjelbërimi. Okej, s'është aq interesante. O, zoti mat, ka shumë blet. Kam përfunduar në një kënd lojrash për fëmi. A me lejot mua të bëndë një loj si jo fëmi, si rritur? Dhe bëj, dhe bëj s'ka gjë, nuk do më thot njëri, mos e bëj. Janë shumë të vogla për mua. Njësarë si janë këto? Si su pozoj të ullesh aty se është kaq ngjitur me tokën edhe këto. Oke, okay, jo, është shumë e vogël për mua. Qa bëhet në dajt? Pse vi njerëzit në dajt? Qa su pozoj të bëj këtu? Kush Keli? Ndjem shumë lonely dhe humbur, nuk e di pse vendosa të vija këtu, mund të kisha fletur një 3 orë më tepër, dha kisha takuar Keli në palestër, por jo. Ndjem shumë jo kreative sot dhe kam një javë që ndjem shumë jo kreative dhe shumë e pamotivuar. Por sot me çdo gjë që kisha brenda detyrova veten që të xhiroja dhe më tepër po e bëj thjesht që të justifikoj veten që s'po ikin në shkollë ditën e parë të shkollës. Oh my god, artsy. Nuk dua të iki sot në shkollë, thjesht po justifikoj veten dhe po them, okay, se po xhiroj, nuk është se po rri kot dhe po çoj dëm kon tim. Or këtu pas ka golf, like mini golf. Nuk e dia, dhe kam kaq shumë kohë që e shaj Tiranën që nuk ka gjëra fund për të bërë. Okay, teknikisht nuk është në Tiranë, është në Daj. Kështu që prapë mund ta shaj Tiranën dhe them që nuk ka gjë për të bërë sepse s'ka. Do thëja që do vinë ai ditë të luaj, po jo, s'do vi, sepse nuk dua të hipin teleferik, sepse nuk e dia që kisha aq frikë nga lartësitë. Nuk është se kam frikë nga lartësitë, por kur më tha Keri që do hipin teleferik, thjesht isha like, ja. Yeah. Çfarë t'ju them unë vetane? U po jam duke u përgatitur për një video të radhës që jo shpresoj, po e ndjej dhe e di që do ju pëlqej shumë, sepse edhe mua më pëlqen shumë si ide. Diet shumë interesante dhe shumë funny. Mezi po presa bëj. Mos harroni të bëni subscribe edhe ndizni the notification bell që mos ta humbisni videon e radhës sepse do jetë realisht super zjarr. Unë nuk them për videot e mia që janë super zjarr, po thjesht e di që ajo radhës do jetë super zjarr. Për momentin nuk është se kam çfarë bëj dhe nuk do të mbush videon tash duke bërë muhabet me ju, kështu që po ju takoj kur të kemi diçka për të bërë. Jemi me vajzën më punëtore që na solli deri këtu në dajt, jemi me Kaylin. Jo, jo. E dim që po prisni për na, okay, zëli kamerën. E dim që po prisni për na super 3, por prisni edhe çik. Edhe pak. Edhe çik fare, edhe shumë pak. Tani nëse keni frikë nga lartësitë, trigger warning, mbyll, jo mos e mbyllni videon, bëni skip. Bëni skip një 15 sekonda. Jo, vetëm një skip. Kjo është pamja për momentin. Jam shumë e traumatizuar, kam shumë frikë, nuk e di që kisha kaq frikë nga lartësitë, po. Ne tani po zgjidhim një TikTok. Jo që do bëjmë TikTok, po. Po nuk është se jemi të fiksuar me TikTokun, ne do bëjmë TikTok. Jo, zgjidhim TikTok gjithë ditën. Jo. Kështu që s'ka çfarë bëjmë brenda në teleferik. Okej.
Me që s'kemi qa bëjmë, po bëjmë na i TikTok, na i video YouTube. Për mua, teleferiku është super qetësi. Ja, ja, ripak qetësi. Po qetësi e frikshme, ose. Jo, është kështu, është kështu si prit. Ua, nuk është e frikshme, nuk është qetësi e qetë, është e frikshme. Dhe që je mbuluar, je rrethuar nga natyrë. Kur e bën teleferiku, kujtuaj filmi që ishin dy. Është një film që ishin dy vajza në teleferik dhe ishte super vdot këtë jonë. Ishin dy vajza. Një kancelese. Po mirë, aty ishte dhjetor shkurt, është super vdot kishte bërë edhe të dyja ngecën teleferik edhe e kishin harruar këtë teleferiku dhe pastaj ran poshtë, vdiqën. E mira është këmbët të ujqrit. Ky mund të jetë filmimi i fundit para vdekjes time, kështu që kushdo që e ka gjetur këtë kamerë, i lutem hidheni në YouTube sepse do marrë shumë klikime. Imagjinoj vërtet ç'dukemi na. Po do ishte shumë qejf, do ishte super video YouTube-i. Në një herë kur bëj video YouTube-i dhe fus veten në rrezik që thonë juve Hila pse po e rrezikon jetën për një video, unë prandaj po e bëj për video. Do zbresim në teleferiku tani. Jo tani, kur të arrijmë aty në stacionin stopimit të teleferikut. Edhe do ikim për palestër sepse kjo ishte gjë që do të bënim që në fillim të ditës. Por sot dolëm pak nga rutina e përditshme, takojmë në palestër. Palestër. Rridhem, po rridhem, po rridhem, është një insekt aty brenda ose të më. Gata mbrapa. Ose më. Ose më të betoj po rridhem, ose ndjem sikur kam në trup. Po ku së të loj, s'ka jo, dhe jetë s'për me, më së vërë po. Ja, është për bëmë me. Po kini që lutë e po kini! Po që të më se këtë! Po kini t'i shpritë me ka! Po këtë po nuk u doa të vrasë, t'i shdo... Po t'i shtë vrite, ose doa vrasja jo neve. Po kini me! Po kini t'i shtinë! Po që të bëjë! Po nuk vdiq, nuk e kemi ngardhur. O, do cancel us. Ose të po mgi për të vilën gjithë. Ai është një shpirt i lirë, tani u bë flutur. Nuk e di çfarë ishte, po u bë flutur. Ke ishte një trauma, nuk e di. Okej, nuk e prisa fare. Ishte si më prindë. Po nuk jam mirë. Është këtu. Po vetëm ka kus ta kjo. Gos kjo thot the copywriter o iko, iko mbaroi. Okej, po takohemi në palestër. Sa po erdhëm në palestër, kjo është, okej, nuk është outfit of the day, sepse do e ndroj bluzën tani për palestër, por po ju tregoj outfitin e palestrës pranë. Pra kjo është outfiti i palestrës, it's giving, okej, it's giving nothing. E vetmja gjë që urrej nga palestra është duhet laj flokët çdo ditë sepse më bëhen me djersë, bëhen me ndyrë dhe më ka prishur shumë schedule të larjes flokëve. Gocat më kuptojnë. Për të gjithë ju vajzat që mund të keni të njëjtin problem si unë, unë e zgjidh këtë problemin me një headband ose ndryshe në shqip nuk e di si mund të quhet, shërit kokë. Tu jemi te një sallë brenda në palestër dhe sot do bëjmë këmbët, është leg day. Kjo ushtrimi quhet stiff leg deadlift dhe jo nuk ka një term në shqip për këtë ushtrim, kështu që mos më sulmoni në komente që po përdor fjalë në anglisht. Nuk e kisha mundësinë t'ju tregoj çdo ushtrim që bëj në palestër sepse ishte plot me njerëz, ishte super full. Pra këtu po ju tregoj se si bëjmë stretching, e cila është pjesa jonë e preferuar në palestër. Mbarova palestrën, mos më gjykoni për pamjen e ditë, duhem të merr. Bëra shumë ushtrime në palestër dhe sa herë që kam filluar palestrën e kam lënë brenda 1 ose 2 muajsh, por këtë herë i kam dhënë forca, po e bëj fuqishëm, po shkoj gati çdo ditë dhe sot e fillova shumë fuqishëm dhe pastaj u lodha shumë. Dhe prandaj e keni vetëm 2 klipe në palestër, njëra duke bërë ushtrime dhe një duke bërë stretching. Tani po pi një kafe. Kafeja e dytë e ditës, ju bëft mirë kafeja e dashur. Dhe tani do iki në shtëpi, po vdes për bukë, do haj diçka në shtëpi ose do gatuaj diçka. Është ora 3:30, është gati 4 dhe nuk kam shumë kohë sepse pastaj kam nisur kursin e patentës. Kam nisur kursin e patentës edhe nuk kam shumë çka kam nisur, kam shkuar vetëm 2 herë, po supozoj të mësosh, besoj, kështu që duhet të hap ndaj libër se po më bëri ndaj pyetje, ai nuk dua të ngel kështu si budallaj që ditëm. Do iki në shtëpi, do haj drek, po sërë mësoj çik për kursin e patentës. E di shumë mirë që s'do mësoj, kot po e them, po që do mundohem. Ndiqem. Është kohë për të ngrënë, kisha shumë qejf të gatuaja, sepse ju e dini sa më pëlqen të gatuaj dhe së shpejti kanali mund të shndërrohet në një cooking channel. Por mami ka gatuar byrek, kështu dajm byrek, byrekun me të drejtën në nga 3 copa ditën darkë, sepse isha shumë mirë. Vina në shtëpi dhe po mendoja kush është Oreo, kush është zhdukur, kush është fshehur, e thjesht kthej kokën edhe Oreo është këtu. Oreo ç'a bën këtu? Ç'a bën këtu me këtë një pjatë të palar aty, shi si rri. Oreo dil. Po, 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 ma të putra të zhvuj. Tjeshtë më shihni mua duke ngrënë të një.
lexoj ndaj libër në krevat, se është like comfortable. Tes lexoj libra në krevat, nuk lexoj dot ul në karrige ose në tavolinë, por që mësoj ta bëj këtu, nuk e di, po thjesht po e bëj kës aesthetic, relatable. Oh my god, the kill them some krevat. Nuk e di. Nëse thjesht le të mësoj. Nuk kanë kaluar as 2 minuta dhe u lodha, që tani më thjet gjumë. Sa po mbarova duke lexuar, mësova disa shenja, disa sinjale, disa rregulla, dhe tani duhet bëhem gati për të shkuar në kurs. Kam vetëm 15 minuta, nuk e di çu do merrte kaq shumë kohë. Humba veten duke lexuar sepse ishte shumë libër interesant. Po, filloj oreu tani. Po mendoj ta mbyll videon këtu sepse kursi i patentës mbaron orën 7 edhe pas orës 7 nuk është se kam çfarë bëj. Ndoshta dal pi kafe me ndaj shoj që nuk është se bën një gjë produktive pas orës 7, më sa duket. Nuk kam çfarë t'ju tregoj më tepër. Kjo ishte dita ime, ditë shumë boring si gjithë ditët e tjera dhe dua t'ju kërkoj falje për këtë video. E bëra këtë videon 1 sepse nuk jam shumë kreative për momentin dhe 2 sepse më kërkoni pafundësisht vlogs. Nuk e di çfarë vlogs doni. E nuk është se më kërkoni vlogs me një tematik, doni thjesht vlog ç'a bën ditën tim, edhe nëse ky vlog i duket interesant, nuk e di ç'a t'ju them, por që për mua, shpresoj t'ju ketë pëlqyer gjithsesi, bëni like, share, comment, subscribe, mos harroni të bëni subscribe. Dhe lini një koment poshtë me sugjerime, me video që doni të shihni në vazhdim, dhe unë do i bëj për ju. Dhe le të shihemi në videon e radhës. Bye.